Saturday, happy January day 8, and this is last day of vlog in January. Kështu që të shohim se do të fillojmë pastaj në February, diçka pak a shumë dhe të shohim se si do të jetë, çka do të jetë, si do t'ja bëjmë, çka do t'ja bëjmë. Po të më tregu një herë çto që shtot, çto e bleva new today, shëko se sa e bukur, sa e mirë, e pa ta ble edhe një tjetër, shëko që e kam ndryshu, e kam bërë qështë, shëko se sa bukur, sa mirë, qështë, edhe në këtë pjesën tjetër këtë, këto të cilën e kom vendosë dhe fantastike, për e shumë bukur, dhe kështë të porin fantastike, porin edhe si karota, për Easter kështë, që shumë se si do t'ja bëjmë. Kështë që të jam ku jemi këtu, edhe do të marim advent kalendar last day, day 8, të cilën në patmit, e pa kene fillu atje day 9, edhe të shohëm se të si pja bëjmë. Ja ku është edhe kalendari day 1, day 2, day 2, day 2, ja ku i ka qelë krejt, day 3, okej, unë do t'i hapi pastaj të që të gjitha dhe do t'ju tregoj, kështët, ose, të gjitha ka përfu, day 8, and last, që ku është, dhe të shumë se, mo, okej, një dekor kështët, si dekor për breda. Dhe ja ku jam, të cene i kemi hop që të gjitha. Shiko se se i kemi përfundu të gjitha qokolada. Dhe it's done. Yeah, advent calendar, it's finished. Now it's a snow. Shiko se sa bir po pjen por. Fantastike. Super. It's a snow. Shumë bukur, shumë apëshihe, shumë ma larkë. Kur po bjen, dhe super, qyteti së të zgjuar me tëftaftë, edhe me snow, që ka që kështë që të po qëtë përshkak se po edhezin, nëzimin dhe fantastik. Ja ku jemi këtu, edhe une nuk po di tjetër që ka me po, nuk po di tjetër, do më thënë njëm konsumu i tëri, sidomos në ditën e fundit, të cilë nuk po di që ka me po, kështë që po du me përfundu këtë video, kështë që shiko se si është jashtë, është një atmosferë, kështë dhe atje është si mjegull, si kur të fillon të bjen përsëri snow. Këtu pra edhe ne kështu të përrimë, edhe asë gjësë kemi bësot, kemi ngranë mishpule me mishtë tjetër. Okej, unë e duna me bo today edhe një kapil tjetër këtu për tja vendosë këtu kësaj tjetërës këtu, është? Kësaj tjetërës të duna me avendos edhe një kapel të bëj për me vendos kësaj tjetërës kështë, shë që pastaj dhe të marim edhe ti dekorojmë për Valentine's Day këtu dalin nga dalë. Si vjet duha të bëj këtë si një vitin 2020, për ndukët të se ne kështë apa të bëj kështë, duha të bëj këtu edhe duha pastaj të reguloj dikur më vonë edhe në dhomën e ditës atje me ato farë zemra, ato farë shporta, kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë. Qëtu, masi kom vendosën, qëtu, apëshe, dyjat këtu të bukra shumë fantastike, i kom largu këtu, këtu, shiko ku i kom lënë këtu, këtu,
Edhe duhet me këqyrë diçka ndo një flower, ndo një diçka për Valentine's Day. E kom nalën edhe një që si për vete, se shiko se sa e bukur, sa fantastike, po duke. Dhe kështët e mirë. Dikun, dikun nuk i kanë largu akoma gjonat e vitit të ri, nuk veti apisheni që atje dy ylla, që shtët ylla të apshe, janë ato dy ylla aty, ma poshtë, nuk ma, jo, që ku janë yllat këto, dhe kështu që shikoj se sa mirë, akoma nuk i kanë largu as në qytet. Dhe edhe poshtë shikoj tek shtëpijat, kështët, shikoj se ku po që tim, përshkak se është ftoft, është kold. Okej, tung tung, and ne shihemi. Shikoj se që ka ndonë, që të i ka, që të gjitha, që dekorin të dridhurat. Tu edhe në këtë jetën e kam të dridhurat këto. Shumë, kam shumë. Edhe duna mi regullu. Okej, kjo pra është edhe tëra saj përket edhe ditës së sotit dhe natës së fundit, apo ditës së fundit me të 8 gjenuari, kështu që kemi pushim pastaj dhe të shohim edhe si do t'ja bëjmë kur do t'fillojmë me pushim, pastaj do t'fillojmë pak disa në februari e pastaj përsëri vazhdojmë March për St. Patrick's. Ndë një video kështë të vogën, edhe për April, për Easter, ndë një vogën. Po për maj, ndo këtë kemi vlog maj të shumë se do t'ja bëjmë. Okej, tung tung, and see you next time.